Rikthehemi shikuesi ndruar për të përcjellë edhe pjesën e dytë takimin ndërmjet të bashkimit dhe vllaznimit. Rezultati për momentin 33 me 18, që lëkoi parë ka përfunduar me 3 pikë për si për vendasit 18-15, por është çereku i dytë i cili ishte me dallim shumë i madh në favor të ekipit Prizrenas, 15-3 dhe se 10 dhoje, tashmë me plus 15 fillon çereku i tretë, plus edhe posedimi i topit për vendasit. Smith, kapi vështirë, cilë në e kontrolon në Rikic, kallë në këm, e qendra e vlazimi, Jason Gjitobu. Bunjaku. Për White, Malik White, dhe të qendrës Rikic, White Juan, Shannon, dyshe. Malik White, pika tia pasë. Ati koshi për Alston, nga i cili nuk kemi dëgjuar shumë, do nëse kemi prezentuar si lojtari më efikas. Ati koshi, gjuan për tre, Shannon. Ati koshi, pikët e tij të para. 35-21. White, djetove njashtë. Hapat ka Max Smith. Ja dhe njerë, të jeshe ati koshit. Një asistimin nga Jason Gjitobu. Gjitobu për Alston, një rolling, birohet nga White. Sinami, e një pozitë e vështirë, nuk një të shëndan, valen Bunjaku në kundërsojnë, 2-2, Bunjaku do të qkoj vedej në fund, për në vizje mashtruse për Rikic, i cilin dole me faul. Dhe s'ka bërë i aty, valen Bunjaku dhe mjaft menqur, edhe njerë soloj topër në pjesën e lyër, pasimi shkon për Rikic, i cilin dole me faul. Kemi dy të lira për qendrën e bashkimit. Rikic me 4 pik, 6 këtësime. Shënon të parën, me dorë të but. Robert Rikic. Është ardhë në ekipin e bashkimit në Sloboda Tuzlës, e cila merë pjesë në ABA League. Me një mesetare prej 13 pik, 9 pik të shënuar dhe 8 këtësime. Koshi, Gjitobu, përsëri, qendra. Gjuatja për një tjetër treshe nuk shkon, kape topi nga Sinoni, gjithë topi njashtë për një treshe, as kjo nuk hynë, Rikic, topi diskutushëm. Luft, përse cilin topi? Gjallë njërë, Rikic dhe ati koshë në frimën e fair play nuk e deprojnë, ndëgjojnë fështimën e gjyqtarit, ndalin atë luft. Thank you.
Topi takon vllaznimit, gjyqtarët kërkuan ta shohin edhe një herë momentin e topit të diskutueshëm kur është ndëgjuar fishkimi i gjyqtarëve dhe është 8:12. Nëse nuk gaboj të cilën do ta korrigjojnë tavolina zyrtare. Apo 11 në fakt. Katër më të sekundat të reja për ekipin e vëllazimit. Koshi. Ati Koshi. Për gjithë të bu, gjusën distanë, gjuan, nuk shënën. Kontrollohet topi nga Malik White, i cili heq aksionin e radhës, blokoi mirë nga Rikic, White deri në fund. Coast to coast. Në bregu në breg tjetër. White në 7 pik, aqsa ka edhe Max Smith, dy kushëzhnuesit më efikas tek bashkimi. Heckler. Është një gushtuar aty pjesa, mbrojtja mirë. Gjitobu, me një pozitë vështirë, nuk shënon, përsëri White. Dueli në qendrave deri më tani, pa dyshim ka fituar Kroati. Rikic. Edhe një herë faul i shkaktuar nga Ati Koshi. Bunjoku. Bunjoku për tre i shkurt, ka topin për sëri dhe përmirëson vetën. Alon Bunjoku, insiston. Si duket e pati ndjenjën gjatë gjuajtjes së parë, që ajo nuk do të hyjë. E ka faul nga mrapa. Ndaj Jarius Hicklin. Nga Alon Bunjoku. Manqë kjo nga Hicklin, vendoset të gjithmonë duke ditur që Valë Bunjoku me inercion nuk do të arritë të ndalet, e nxjerr një faull nga ai. Sinoni. Alston, gjuajtja për tre nga këndi, nuk shkon, ka për topin nga Ati Koshi në pjesën, apo në mesin e gjigantëve. Ati Koshi arrin të bën posedimin e radhës për vllaznimin, ka edhe 8 sekonda, gjuajtja për tre nga Sinoni, nuk hyn as kjo. Alon Bunjoku, Lejson Zeqiri do të shkoj deri në fund. Nuk ka pik, por ka faul. Ndaj Lejson Zeqirit. Dy të lira për Zeqirin. Ishtë në momenti i faulit, apo personalis e po nga Arber Sinoni. Sakt në gjuhetin e parë, është Zeqiri, pika ti e parë. Pas 15 minuta vëlloj, nuk ka kontribuar me kërcima, për rebound, 4 sësh, 2 asistime. I sakt edhe në gjuhetin e 2, 42-21. Rezultati, Altin Morina hy në lojë dhe shërveni në Valon Bunjoku. Alston. Alston. Heckland, pasimi gabuar, pasimi është i mirë, dhe në fund, pak e lashë, Malik White. White shënë në pikin e 7, 44 me 21, 23 pikë e përsi për bashkimin. Edhe një Rikic për këtë pasim të gjatë për White, i cili nuk e gjendë të vështirë nga ajo pozitë të shënoj. E kemi time out, kërkuar nga Darko Radulovic. Macedonasi 44 vjeçar. Ish basketbolist.
nuk është Darko Radulovic të kujtojmë edhe një herë ishte pjesë e stafit teknik të ekipit të bashkimit në vitin 2022 dëndëse pjesë ndërmuse të karierës e tij ka kaluar në Maqedoni si pjesë e Vardarit të Shkupit dhe MZ Skopje si dhe tashmë në krye të ekipit të Vllaznimit. Mbrojtja fenomenale e jashtëzakonshme e bashkimit. Pa fat kësaj radhe. Këtë e identifikojnë edhe tifozët në Sezai Surova, Eduard Trokisin për angazhimin një gjë që, apo një aspekt të cilin shpesh janë kritikuar lojtarët e bashkimit dhe tashmë bëjnë presion gjatë tërë fushës dhe nuk arrin të lirojnë topin brenda 8 sekondave dhe kalojnë në pjesën e kundërshtare ekipi i Vllaznimit. Shohim edhe asistent trajnerin, Dedar Gjeqet, legjende basketbolit kosovar, nëse Shkodrani, kujtojmë në kohën e pas luftës, ishte pjesë e ekipit të bashkimit. Rikic, gjuajtja për tre, nuk shkon, luft në trapez, pasëri, kape topi, Ismaili është ai, cili e posedimin e radhës për bashkimin, White, Zekiqi me blok, të pjesërishëm, Lejson Zeqiri, Zeqiri, Gjuan Shënan. 4-6, 21, Lejson Zeqiri me pikën e ditë 4. 13-3 në qerekun e 3. Tjetër mbrojtje e mirë, Malik White, Erën Bernat Kop. Gjitobu, Alston, Gjuan, nuk shënon, faul, Gazeqiri, i cili ngrituar lartë, pranon në personale, Rikic largohet, me Kinis të ty në vend të ti, Rikic me 5.6 kërcime një asistim, sekonda. Wow. Radulovic me ndrime të vazhdueshme. Lërgon rushitin, inkuadron në lojë Visare Jupin në kërkim të pasqës që do të arritë bëjnë më shumë në këtë takim. Lejson Zeqiri për White. Kërkojnë lagimin e McKinnis. Lejson Zeqiri, di undër kundër ati koshi, diagonore për Meriton Ismaili. Gjohan për tre, shënan. Meriton Ismaili. 49-21. Alston. Gjitobu, Alston. Mbrojtja e jashtëzakonshme nga Prizrenasit. E jashtëzakonshme. Morina. Luft. Të për diskutueshëm. Lejson Zeqiri. Sakrifikon zhagas i trupin e ti. Në atë luftë me Anderson nëse nuk ka bëj. Për se cilin të. Një tjetër mentalitet e cilin padishim duhet i atribuot kryetarit Branislav Pavic, një
një bashkim që nuk e kemi parë më ti. Ja shëmë edhe treshën e fundit nga Meriton Ismaili nga këndi që këj fundit e bën pikën e ti të gjasht. Orina për White. White, White, diron nga ati kosh, diagonale, Zekiqi për një tjetër treshe, nuk hynë. Ati kosh. Anderson, Koshi. Përsëri Anderson. Me tabel, jo, jo, në fakt hynë ajo. Shënimi radhës. Nga Shigs Alston i cili bën pikën e 9 të ti. Zekiqi, White e Kinis me blok. White, Altim Morina diagonale, ka foul apo? Jo, 3 sekunda nësë nuk ka bëjnë e Kinis është zë gjumin atë pjesë të lyre. Koshki e se rallë për balë ka Meriton Ismaili. Sinani foul. Personalia tretë ekipore e ekipit e bashkimit Arsapar dhe Vlazimit kanë edhe një për të dhënë para se të hyjë në bonus. Sinani me tabel nuk shkon. Dhe për cjellu nga Sami Zekiqi, në cili bëndrojtje u mos të lejuar pikë të reja. Vunjako, Zekiqi, Morina, të kondoljen e McKissick. Pick and roll, McKinnis, unë kontrolën e topit. Zjer jashtë, Zekiqi, valëm Vunjako, Vunjako për tre, air ball. Dhe topit akon bashkimit, si pas nga njim Shabanit. Dhe vendimi marrë nga gjyqtari sfidohet nga kryetrajneri i ekipit të Vllaznimit Branimir Pavić. E kemi një time out kësaj radhe kërkuar nga Branimir Pavić. Topi do të mbetet në pronësi të bashkimit dhe qëndron vendimi fillestar i gjyqtarëve. Pasaqësisht në gabim Shabani, i cili ishte më së afërmi rrisë fundore. Mark Smith me statistikat e tia. Smith me 9 pikë të shënuara i cili për momentin është në bank, por është lojtari më efikas në radhët e bashkimit. Ismaili me pikën e tij të 8. Shpërdarje pikash gjithandej nga lojtarët e bashkimit. Kjo padyshim që bën të rrezikshëm një ekip. Gota Tim Morina, të rishuar vend
për Mark Smith. Alston. Alston. Ismaili aty pranë ti. Buzvis fundore, topi i cili blokohet. E tash Zekiqi është në sund, do të shkojë vetë kundër Alston me Tamil. Nuk shënon, por do të ketë dy të lira. Në anën tjetër Alston do të ketë personalin e tij të tretë. Zekiqi ka 5 pik, një kërcim, një asistim, ja shumë më një blok nga McKinnis. Nuk shënon në gjujtën e parë. Zekiqi, Arsenal të dytën, mbetet e rezultati 5-1-23, 2 minuta e 15 sekunda, dhe e dhe fund të qerekut të tretë, Alston për Anderson, Isara Jupi, shkoj vetë dhe e në fund, pasimi është i vështirë për ati koshën, filloj për një dy hapsh, për ishte i vedishëm që dy letarë të bashkim të ju afruan në atë përkim. Tentoj të pasaj drejt e ati koshi, një pari të bëja të. Zekiqi, Smith për tre, Smith! Max Smith, 12 pik. Letani parë me kontribut 2 shifror, 54-23. Alston. Anderson. Alston, kërkon largimin e lojtarëve, do t'hyrë një me një, si duket kundër meriton Ismaili. Alston, jo. Gjem. E, kalon koha. E, plop. 24 sekonda. Kanë mbërthyer. Këta kem. Kam të mpime me Sinonit për McKinnis. E anullon në të gjuajtje. Tash me loj për herë të parë për ekipin e bashkimin në pozitin e plemerkerit e Hajvi Zahazeri. Rushiti. Faul nga Bunjoku. Të katë njës të pas, minuta fundit e qërëku të dedë. Hajzeri. Ariton Ismaili, kalën Bunjoku. McKinnis me blok, Bunjoku. Bunjoku për McKinnis. Nuk shënonë, arin të kapë topin, jo. E topit akon vlasnimit. Kësërallë mbrojtja mirë nga Jason Gjitobu. E vështirëson në tërvizje në pjesë të dyre, kundër homologët të ti, me Kinnis. Rushiti. Rushiti, Rushiti. Me Jupi, do t'jami nga Hajzeri. Rushiti. E Jupi për tre. Nuk shënën me Kinnis, më i darti, në që dhe bënë kërcimin e ti të gjasht. White. Me Kinnis në blok, White, pilot apsira, gjuan për tre, nuk shënën. Me Kinnis është aty që kap topin, kësaj radhe,
bashkimit nuk i mjafton 24 sekonda. Në fakt kemi kaluar 10 minuta në çerekut të tretë të ndryshuar zhvillues. Tekaj njerëz. 54 me 25. Çeroku i tretë përfundoi me rezultat 21-17, vetëm sa shkon dhe ngritet e përsia e ekipit të Prizrenas tashmë me 29 pikë dallim. Hyllëm pamjet më të mirë të Çerekut të tretë, dhe po që ne do të rikthehemi pas pak të ndryshuar shkurs. Jemi gati edhe për 10 minutë që në fundit të ndëruar shikues për të gjithë ata ndoshta që janë këtu që me punes. Rezultati pas 30 minutave loje është bindshëm në favor të ekipit të bashkimit, ja edhe në ekranet të tua. 54 me 25. Bashkimi apo vllaznimi ishte i barabart me ekipin Prizrenas vetëm në çerekun e parë, por çereku i dytë i tretë i dominuar nga ekipi Prizrenas, kjo reflektohet edhe në rezultat. Të shojmë, kemi edhe 10 minuta lojë. Gjitobu dhe arrin të shënon me se dy lojtarë. Të 4-27 gjithë bu me pikën e ti të 4 dhe Kinis Zeqiri Zekici kërkoj njës White Zekici për sëri White dhe gjyre për 3 White. Oh! Malek White pika ti e dje shumë edhe njën dhe 10 metra. Ndonë se ishte nën presion, se nuk pati ko, por pak rëndësi ka e bukur ajo treshe. Në në tjetra ekspres pikë për vllaznimin. 57-29. Zekici për White. Ajzere. Zekici. Me hapë në hapa, është i shkullt, ishte blokuar. Ishte blokuar. Nga qendra Jason Gjitobu Anderson Visare Jupi për Anderson blok ka me Kinis me dy duar. Shohem edhe një me Kinis me blokën e ti të tret në këtë takim 10 sekonda ka faul ka meriton Ismaili. Edhe njerë bloku, ngritja Anderson, por me Kinis ishte ngritur vertikalisht, kështu që nuk cenoj cilindrin e depërtimit e lejtarit të vllaznimit, por atë arsye edhe nuk ishte faul, ndonë se kontakti egzistoj. Alston, pika ti e 12, është lejtari vetëm me kontribut dyshifror në ekipin e vllaznimit.
i sakte dhe në gjujtjen e dytë. 57 me 31. Zekiqi. Malek White. White, kundër ushitit. White për tre. White shënon. Malek White. 13 pik. Malek White është kushtuesi më i mirë tek bashkimi. White me treshën e tij të tretë nga 4 tentime. 60 me 31. Gjithë bo. Për Alson. Isara i upi për 3. I sakt. E ka dorën, e njohin, si gjuajtë si mirë. Visa dhe Jupi, do të se në këtë take nuk ju dha dhe atë shumë mundësi, apo rast. Shkrinë e përsi, 60-34, do të se ende e lartë, me Kinis. Aj, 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 me shpini këtu e. Dhe arin të lirohet nga e top në mënyrë më të mirë të mundur. Shumë gjithë shka është duke i shkuar për dorë e ekipit e bashkimit. Atë është shumë lehtë është të luash kur je në përsi afro 30 pik. Zekiqi shkon deri në fund, nuk pengohet nga Alston. Zekiqi me pikën e tij të 7, 64, 34, 30 pik e përsi. Ushiti Alston për 3, Alston shënon. Alston me pikën e 16. Alston gjithashtu ka dhe 2 kërcime, 1 asistim. White, Hajzere. McInnes me blok, Hajzere. Pasimi ndër këmpër. McInnes! Pick and roll. Më i bukri në këtë takim. Hajzere dhe McInnes. Shojmë edhe njerë këtë aksion, besoj. Ja dhe njerë, Hajzeri, të rejtë me vete dy lejtarë, dërgon topin tërë këmbët e tia për McInnes, i cili përfëron aksionin me faul, më të ketë edhe një gjuëgjët e lirë. 8 pik për McInnes, 7 këtësime, një asistim, edhe një gjuëgjë, edhe një shënim, 9 pik për McInnes. E tashë, me Kini se duar trokitet edhe pse largohet nga loja, lëshon vend për Drenn Dedushaj. 6 minuta 10 sekunda. Vllaznimi do të duaj një mrekulli për të rikthyer në këtë lojë. Për asgjë tjetër pas për deficitit edhe më. Disavantazhet që janë, Jupi gjuan edhe një herë, nuk shënon, Rushiti kap topin. Asaj nuk arrin të shënon Anderson gjithashtu, por ka faul ndaj tij. Atë kemi dy të lira. Por Anderson. Sakt është në gjuajtjen e parë, Anderson. Pika tij e 9. Anderson gjithashtu me 4 kërcime, 2 asistime dhe një top të vjedhur, si dhe një blok. Arjan Bunjaku. Zekiqin. Meriton Ismaili. Ismaili, ka për hapat nëse nuk ka baj. Po, dhe visë të dy këmbët. Këtë tjetë topi 10 i humbur nga bashkimi. Në nëse në tjetër vllaznimi ka 7-10 topa të humbur, apo turnovers. Sa dhe Jupi, gjuan për tre, e Jupi nuk shënon, a i zeri.
Lejtë aksion në bashkimin Dhe Dushaj Ismaili Ismaili Vënën pasimin Për dëndosin e Dhe Dushaj Nuk funksionoj në ajo variant Hajzeri për tre Hajzeri Pik të para për dë Prezenton vetën në gëdoj me këtë treshe Nënëse Dasha edhe në atë rolin asistuësit pak më parë Alston pra ti koshin Anderson Wow, edhe kjo ndodhi të ndërruar shikues nuk është skemi punuar është ndalur rryma në salën e Sezair Surojit E, ja është zakonçme, këta e në pamjet e përsëritura, e falemdëraje, duke si një koreografi, por, në faktë, nuk kemi gjisht në këtë, Rikemi shikus e ndëruar dhe këto janë pamjet sa do që janë të dukshme nga sala e Sezai Surojit të ndëruar zhëguese në prizen, naturisht dhe përshka këtë mungjesës e energjis elektrika apo të rrymës më sakt të themi loja është ndalur në 4 minuta 30 sekonda dhe jemi duke pritur që kjoj problem të zgjidhet dhe shpesojmë të jetë sa më shpejt ju kërkojmë pak durim dhe do të rikthemi me Minuta të mbetur të këtij takimi sa po të arrijmë të konsolidojmë rrallët energjetike këtu në sallën e Sezai Surojit. Pas pak.
Ne kemi shikuar të ndryruar nga salla e Sinan Sezai Surojit. Ja shumë duke që gjërat janë rregulluar. Rima është kthyer. Natyrisht do të presim pak sa të rregullohet edhe semafori. Duke që gjithçka është në rregull, janë thirrur akterët dhe basketbolistët janë në fush. Por natyrisht gjithçka mbaret nga gjyqtarët dhe kur ata vendosin dhe mendojnë se kushtet janë për të vazhduar lojën. Minuta 29 sekonda deri në fund të këtij takimi. Duket se gjithçka është gati të ndryshkues për të nderuar edhe këto 4 minuta gjysmë lojë të këtij takimi. Nëmjet bashkimit dhe vllaznimit 70-39 rezultati. Topi takon në ekipit vllaznimit. Alstan me një gjuajtje të çmendur në vetëm 3 sekonda të mbetur arrin të zhënon 70-42. Ajzeri. Bunjaku. Meriton Ismaili. Ndërvisare Jupit. Zekiqi për Bunjakun. Ka faul. Nga ati Koshi. Kjo është personalja e tre. Nga ati Koshi. Ajzere. Shumë një treshe, kësa radhe luan me Dedushaj, në rojnë asistuset, në dren Dedushaj në pikët e para të ditë. Bëm pikën e 72 për bashkimin, 3-45, dhe në fund, Alston, Anderson, Koshi, Visare Jupi, pasi Mika Bua, Ajzeri, shtin dobi para për Bunjakun, vjen e duke për cilë ato meriton Ismaili, por nuk arin të shënën. Dhe ishte Koshi më i bukur ekipor, i bashkimit, por mungoj finishi, e Jupi, gjithë bo. Alston, Koshi, nuk shënën, Ajzeri, meriton Ismaili, vendoset, gjuan për tre, Ismaili nuk shënon, ka prekur ekranin, apo semaforin e top, dhe do të regjistrohet si një top i humbur. Tashmë edhe Darko Radulovic, do t'i nkuadoj disa lojtarë të rinë, në veçanti lojtarë me numër 6, Eden Cingun, pajtuar me fatin në kësaj ndeshje, tashmë nuk mund të ndryshohet për faktin se kush do të fitoj. Hiklën, gjuan për tre, nuk shënon. Bashkimi. Gjithashtu të inkuadron në lojë të riu në
Valon Gjeçaj për herë të parë në këtë takim. Hajzeri Dedushaj me blok, Hajzeri për Dedushaj, pick and roll. Mbrojtja mirë kësaj radhe nga Alston. Koshi. Koshi. Alston. Anderson me shpi, gjeto për njash. Divizi buko e mashtruse, por nuk ka lirim të topë dhe gjojtja për 3 ping nga Anderson. 72 me 45. Ajzere për Gjeçaj. Kri fundi për Dedushaj. Dhe po topi, Hajzeri për treshën e ti të dytë, nuk shënën kësa radhe, ati koshu më i lati. Anderson. Alston. Hicklin. Me shpi, i dy fishuar. E ka faun dhe i ti, nga Gjeçaj. Alston. Nuk shënon, Gjeçaj më i larti, shtytur në para për Hajzeri. Nuk ka opcione. Zekiqi arrin të pranon këtë top. Dhe me tabel, nuk shënon. Dojtë e nga Cingu. Dhe gjuhe për tre, nuk shënon. Drejnë të dushaj për Hajzeri. Minuta fundit. Agadi takimit. Tashme çështje kozmetike, çështje rezultatit e përfundimtar, fituesi ka kohë që dihet, bashkimi do të fitojë këtë duel të rivalëve të vjetër, me një rezultat të jashtëzakonisht të thellë dhe paksa të papritur. Për faktin që është ndeshja e dytë për vllaznimin, të kujtojmë edhe një herë, në xhiron e parë kishin poshtur ekipin e Pejës me rezultat 73 dhe 65, ndërkohë që ne nuk patëm rast ta shohim bashkimin në këtë edicion, pasi që ndeshja e xhiros së parë ishte shtyr për ta. Por atë se çka pam nga bashkimi në këtë ndeshje premton mjaft. Kujtojmë Qerek i parë, ishte i vetë me Qerek, kur gjërat ishin të balansuara, ndonë se bashkimi fitoj me 3 pike përsi, 18-15. Qereku në 2, 15-3, i 3-ti ishte 21-7, është vetëm Qereku i 3, i 4, këtu i fundit ku vllaznimi kishte fituar në rezultat, 28-10, por nuk mjaftoi kjo për të trazuar ritmin të jashtëzakonshëm të cilën bashkimi e tregoi në këtë ndeshje përballë ekipit të vllaznimit. Bashkimi 72, vllaznimi 51. Të dëshiroj shikues, kjo është tëra nga ne, ju dëshiroj pak durim, pasi që pas pak do të kemi edhe së paku dy intervista të trajnerëve për katës të dy ekipeve. Pas pak.